mbrëmë të nduar shikues, përshëndetje kudo që ndodheni. Është kënaqësi që po takohemi në emisionin Voyage. Nga kjo e diel, emisioni Voyage vjen me skenografi të re dhe ka lënë në prime time nga ora 25 minuta. Si është mundësia që shteti i Kosovës të investojë në një film artistik për betejën e Kosharës? Kjo do të jetë tema për cilën do të diskutojmë këtë javë në emisionin Voyage. Është koha që shteti i Kosovës të krijojë një fond për një film artistik për betejën e Kosharës. Pse është i rëndësishëm në këtë kohë realizimi këtij filmi? Cilat pjesë të historisë së betejës së Kosharës do të ishin me interes të futeshin në skenar? Cilat janë historitë më interesante të ushtarëve pjesëmarrës në këtë betejë? Një prind i kishar djali prej Gjermanisë. Mu më lekë, mu ishar me vizitu aty, tha ka filon ushtar i vizitë. Dhe që ka ndodhë 17 minuta mas qasaj bisede, vrahet a i djali. Ndiqeni emisioni Voyage me gazetarin Kora Blecaj. Takohemi të diele në orën 25 minuta në emisionin Voyage me temën si është mundësia që shteti i Kosovës të realizojë një film artistik për betejën e Kosharës. Dëvari, dëvari, kohë.